themi se vini këtë video, do të mundohen të krijoj këtë video për gjithë gjallë një pyetje. Pastaj video në rolles do ta krijoj në gjuhën angleze. Unë vjen shumë keq, por është më shkërku kësisuj se ka shqiptar që disa nga ta dëmohon që janë jashtë dhe në atë aspektin më shumë se dëmohon së rinia, kanë lindur edhe më tepër dëmohon e di një gjuhë të huj se sa ndoshta kanë disa pengesa, si dëmohon kur t'jon opcionet në gjuhën angleze që të përkthejnë në gjuhën shqipe nga njëre mund t'jen dhe ju të kuptushme për disa ose më të kuptushme mund t'jen në gjuhë tjetër. E di që unë vje kesh dëmonë që përmendë në kësisuj, sepse nuk e neglizhoj në gjuhë shqipe, është absolut gjuha jonë, por përshkak që fëmijët si dëmonës dëmohon përshkak jetesis në vend ndryshme, ka morë dhe më tepër në tërsa gjuhë në ati vendi ku ata jetu. Kështë që, vetën arshme të ta krijoj anglisht dhe do është për YouTube, se si ta krijojmë një kanat plot, që nga fillimit përdorim fjali kyqe dhe gjitha variacionet që duhet përdor që të kesh një kanat suksesshëm. Ndërsa pyetja e tani është se si të përdorim Binance për investime, edhe qoftë në versionin desktop, po ashtu edhe në telefonin ton, celularin ton, do mos si ta përdorim ato. Mënyrën e parë po e tregoj sa përket versionit të PC-s, pastaj do kaloj direkt në përmes celularit shpjegoj edhe në detaje. Kështu që pa më bërkohë, do të thonë vim në krohën e majtë kemi këtu. Buy Crypto, vashtë të shpreja IP adresit, ju e mund të shposhtin pak më tej për opcione. Versioni ju ka qenë edhe më tej për opcione, por disa vërtet për jashtimi janë bërë në shtetin që unë jetoj, në Angli, edhe i kemi për momentin këtu tri versione që mund të përdorë. E ju në është që Buy Crypto via bank card, kjo është opcioni më i mirë e mund shumë. Ta një mënyrë automatikë në bost IP shfoqet të më thonë GBP, që është Great British Pound, apo sterling angleze, po është të opcioni një parë përshkak që Bitcoin është njëre prej coinave të ri që është kriju, atë shfoqet e para në list, në tërsa ju më të ndryshoni atë, edhe mësë shumë të që blehet është USDT. Pse blehet USDT? Që të keni parot në një valut të konvertune në USDT Tether edhe mbetet asisoj në valut konstante që ju pastaj të mund të bleni me USDT koina tjerë kur ju keni nevoj. Pra, nëse të shironi të bleni një koin direkt tani për shkak që ka ro market apo diçka tjetër, mund të bëni, por në rost të tjera nëse të shoni vetëm të investoni parot në USDT dhe pastaj të pritni një kohë caktuar që ju ta blini një coin që ju dëshironi, atëherë më mirë është të zgjidhni domon USDT. Opcioni tjetër është këtu thotë sot dëshironi të investoni. Tani, nëse përdoni versionin spot, i keni disa mënyra që duhet të investohen. Këtu mënyra e kam cikull më parë, për cikull tani, është mënyra afat gjate që mundi me investu, afat gjate bie që ju të prit një për një periud kohore, mund tjetë dysa mushën nga njerë dhe dysa vite që ju të keni. Sa më shumë që pritit është edhe më mirë. Pse është më mirë, sepse pas një periud kohore shumë gjatë, një kohen e caktua që ju keni blej, mund të ketë kapital jerë, zakonje shumë të madhë nga aj kapitali që ka posër sot. Për shumë, nëse sot e kod ikon, po e marim një shifër prej 3 miliard dolarve, ndoshta pas 3 vite, 4 vite mund të jetë ai dikon në 12 miliard apo 15 miliard apo më tepër dëmon dollar, që do thotë që vlera e saj ka mundësi që të ketë ngritjen e saj. Kuptohet që marketi shkon up and down, lart edhe pusht, varësisht prej çështjeve ekonomike botërore, po ashtu politikave të ndryshme, mund të përfshijmë këtu gjithçysh edhe luftrat. Edhe gjitha këtu dojkojnë dhe mëhon që një kryptot në përgjësi edhe marketin përgjësi po flasë, ju vëtëm kryptot edhe marketit tjera të kenë romin në vete, pastaj kanë ngritit vete, ko paskoshme varsesht dhe më thonë prej këtyne politikave, që do thëtë se lomit në romacionin duhet të shqyqojnë njerës e kënisht shumë para që të investohet. Tani so duhet të investohen, e mëndoni ju, nëse jini në afat gjatë, varsesht prej ekonomisë bugjetit që ju e keni. Nëse jetoni në një vend të jashtëm,
Unë për vete personalisht kam investuar në disa koina, kam investuar dikon të paktën 1000 pound, që ka rrë dikon 1270 co USDT, sepse pound është më fuqishëm se USDT-ja apo dollar tether. Dërsa ju, se pas dëshirës juve, më prapi ju them, kam investuar diku në 6-7 koina vetëm këtu po flas në një platformë, pastaj kam investuar në një tjetër, kam diku në Gate, në KuCoin, e kam në Max, e kam në Binance, edhe në Bitmart i kam disa ju edhe shumë, thëmë vërtetën, në Bitmart, po i kam disa. Gjitha tu që unë personalisht kam investuar kanë qenë në meme coins, po meme coins që janë të fuqishëm me budget. Pra, si mund të që është të fuqishëm me budget? Nëse shkujmë ne të CoinMarketCap edhe shkujmë tek kategoria e edhe një herë, shkujmë të kategori edhe pastaj kemi meme tokens i kemi këtu. Si që shem me budget, unë qëfar bëj nuk e marrë një coin nëse është me 0.10 apo diçka ngjashme. Për shembull, sikur që është Dogecoin, unë personalisht nuk e blej asnjëherë. Edhe më vjen keq për gjithë ata që kanë blerë, do të thonë mos më caktoni se mos më pyetni në atë aspektin, apo ndoshta edhe kritikë se o pse nuk blehet ky, ky është coin i mirë çadin ça. Nëse një coin nuk ka ngritje të madhe, për shembull, nëse Dogecoin prej 0.10 dollar ka mundësi të shkojë në 4 dollar, unë do e kisha bler. Patjetër do e kisha bler pa problem fare, do e kisha post paktën në fitim. Po nëse një coin, si Dogecoin, për një periudhë kohore që nga lancimi i saj, që po flitet disa vite, domthonjë që ka dorë këm para vitit 2020. Edhe deri tani që ka 4 vite mbas kësaj kohe, edhe ende pra prej 0.10 ka shku dikon maksimumi me stadion e mbi 1 dolar, që do thot absolut as gjokë kënëroj një periude kërë shumë gjatë, pra nuk duk si soj. Ndërsa, për shumë sigur shqipa e një, ka pos dikon 11.0 kërë është lëncu, tani për tani herën e kalume që pat ngritë e matë modhe ka qenë në 4.0, pas tani për flosim që ka dikon 6.0, 1, 2, 3, 4, 5.0 në falë. Pra i ka 5-0, që do thotë se kjo, nëse dikun bëhet të azëm 3 vite, ndoshta 4 vite, edhe është ende në market, kjo ka mundësi që këtu e 0 të i vi shumë të i shuji shumisën e tyre. Ka mundësi dhe potencial që të i shuji ato. Pashtu edhe Pepe ka fillu e me shumë 0, edhe mund të shkojmë dhe më honë dhe të shqojmë se cilën për tyre, pas një periudhë kohore, edhe kjo është taj bugjeti i soj të azëm sa përket CoinMarketCap, është 3.3 bilion dhe më thonë dolar, që është një market cap i jashtëzakonisht. Nëse shkojmë në all the time, ne mund të shohim shembull all the time i ka pas dikon 7.0, vetëm pak shkojmë edhe shohemi këtu në valët edhe kur është ka hyrë, domthonë coin market cap, sidomos po shfoqet kësaj që ka pas dikon në 7.0. Ndërsa nëse e shqyqojmë ne tani, kjo i ka 5-0. Pra, brenda një periude kohore, ju me te përse as një, e ka një vit atu diku një vit i ka, i ka shu 2-0. Kjo është ajo që e bën shemot që të investuar në kujinat të tjil. Pra, kam bugjet jashtë zakonisht shumë madhë dhe mund është me po, po nëse dëshironi, ka edhe tjera që mund e me shqyqojnë në live të mon, se soj ka tani për momentin këtu sekundë më onë në bugjetin e soj. Pasta jënë me rohë, si që shenit dhe me thonë, dog with hat, floki, bank, e tjera, dhe mos e cire për tyne, por gjitha ka një bugjet jarë zekë në shumë të marë. Pra nëse merën këtu, blehen këtu, investohen, edhe lihen ato shumë për një periudhë kohore. Poshtë se cire për tyne, të regon prafërsisht në gritin që e ka, e gjëra tjera. Më mira do ishte shamën të gjindet një kohen kur preda një periude 24 ushe prej dikon të azëm 200.000 apo 300.000 dolar investim ose market cap që ka pos, a i ka shkuë dikon të azëm brenda di dikon 11 milion apo 13 milion. Ajo është një kohen që është shumë e interes madhë dhe orë vjavlin të mund që të investuat në të. Nëse keni mundësi kësisuj, atëherë vetëm e shikoni bugjetin. Si shikuat market copy i soj, market copy i soj shëquat në kësi mënyre.
shet dhe me thonë market copy se so është, edhe mundesh me ditë. 24 orë mundesh me ditë shamë 24 orë se so investime janë bo direkt në të. Kjo është se përket CoinMarketCap, që do të thotë se CoinMarketCap nuk është live. Nuk është live që i monitoron këtu, po i monitoron pak me vonesë, si do qoftë jënë të përafërta. Pro të përafërta prej shumës normale live që janë. Pse? Sepse kjo, pepe kjo është e hyrë në... e rënditur vërtet në shumë prej exchange-ve. Nëse shumë prej momentit që është lancu, kjo është e përqindja e soj e përgjithshme që ka pos ngritje. Shqeqenit dhe më thonë është absolut fantastike një ngritje shumë e madhe prej 13.893.15% gjatë gjithë kuës, prej kuës e lancime dhere me tani është një ngritje e rëzikën shumë të mojë. Imaginoni pro, ju nëse investon njeriu 100 të numërohet me shifrën apo me përqindje prej 13.894, pastaj sot del shuma e soj e fitimit. Për me ditë edhe në krojën e majti keni parafërsisht edhe so kuina mund vije nëse ju blene. Për shamull këtu, nëse investojmë 100 dolarë, për e morëm shamull, atër e tregon që i merdim dikon bi 12 milion e gjysëm pepe kuina. Në këtë moment, nëse i merit 12 milion e gjysëm dhe i shruan 2-0, atëherë 12 milion e gjysëm, herë ja largon 2-0 edhe pastaj i nëmëron së 0 i ko pepe, pas një periudhë kohore për flasë, atëherë mundet më orë ajo shuma e konsiderushme e mirë, shumë e mirë vërtet e fitimit të nga ky kohen. I tek investimi kur e shaone, pra këtu është ajo, nëse jeni në vende ndryshme, po flasë Kosovë, Shqipëri, varsisht prej situatës ekonomike, po flasë se cili për juve. Se më keni pyetë jashtë dhe keni shumë sa përket se sot të investojnë, sot duhet të investojnë, sepse qeni sigur dhe mund se që fa shumë të investojnë. Unë personalisht them, varsisht prej bugjeti, ko di sot që nuk kam problem, do shta dhe 5.000 të investojnë të, po flasë dikon, dikon që i ka mundësit shumë të moja. Edhe të investuat, ka mundësi që investon vetëm një coin. Unë për veti do i kisha ndorë në diso coina, por mos haroni diçka, kur investoni, mos, kjo është mendimi jam, prap se prap ju merë në tuajen, mos investoni në coina që është për shemëll vetëm një zero para ose diçka tjetër. Investoni në coina që ka diso zero, se nëse edhe që potencioli është shumë i madhë që ato zero të shuhen, atëherë mundësia që ti të fitosh nga tu është shumë e madhe. Është edhe mundësia tjetër për shkakun nëse është në Romje. Prandaj gjithmonë shiqoni. Nëse mos mendoni që ju ik mundësia goti asnjëherë. Që do thotë se kurdo herë që është një Romje siç ka qenë Romja tek fundviti 2020-s, fillimi 2021-s. Ka qenë Romja më e madhe që tjetë e Bitcoinit ku ishte dikon pak mbi 14.000 dolar. Tani ka shkuar me se dio në dikun tek 62.000 e ca. Pra prap, Bitcoini ka marrë ndryshimin e vetë, prej e sekuar deri me tani, që po flasim prej 2021-s, deri tek 2024, nga 14.000 e dikun 6.700 që ka qenë, ka shkuar deri në 75.000, mduke që heshte e hera kalume. Pra imaginoni që farë ndryshimi, e tani se shumica këtyne kuinave tjerë që kanë bugjetin gogjat madhë e ndjekin bitcoinin, kur thëmë e ndjekin atë aspektin gritin e njët e kanë, vetëm me përqindje tjetër. Shamull, meme coins, si quhen, këtu nuk kanë ngritje si kur bitcoini. Shamë bitcoini ka një ngritje të azëm për një periudë dikon një mujore, ka mundësi që shkoj dikon ofër 11%. Ndërsa për një periudhë ditore, kjo ka mundësi që shkoj dikon një, po e zëm maksimumi dikon do shta 3-5%. Ajo është maksimumi që mund të shkoj një bitcoin, 24 orë. Ndërsa një meme coins nuk e ka problem që shkoj në 20, 30, 50, do shta nga një edhe më tepër varsir për investimet. Po si mund të shkoj një meme coins kaq shumë ndaj një bitcoini, apo coinave tjerë që janë njerëz që kanë shumë fëqishëm. Çdo njeri i çdo token që është se këtu me buxhet që kanë njerëz që kanë shumë miliardshe, kjo ngritja e tyre është e vogël.
ngritja e tyre është e vogël në 1, 2 apo 3%. Dërsa meme coins, kur ka bugjetin e vogël, mbone mend këtë, kur është me bugjet super të madhë, atë ngritja e soj nuk mund tjetë shumë e madhe. Mos e shqeni Bitcoinin nëse ka qenë 3.000, po marrëm se shemën, nëse është 3.000 edhe bëhet 6.000, nuk është diçka ndryshim shumë i madhe. Për Bitcoin është si kur të është 0.5, shkoj 0.6 apo 7. Pra, kësisuj është. Nuk është diçka shumë e madhe. Ndërsa për tjerat, flasi meme coins është, për shkak se buxhetin që ka të vogël, është si kur nëjtë të marrë një shembl kështu. Si kur një lëm i plot, kur e hudh një gurin e të, nuk ka ndryshim, nuk e shen ndryshimin që ka ndryshu në ujë. Tërsa një puset e vogël, nëse ti gjuë një gur, e shet që ujë meher fillon të me thonë që të dal nga jo. Qa po thëmë këtu? Pa e marrë mënyrë praktike, që është si kur një lëm i mbushur, është në atë aspekti me budget jarë që kënë shumë të madhë, e ti e hudh një paron e të, nuk e bën një ndryshim në krypto, nuk e fut dhe me thonë që të shkoj lartë ose poshtë, vetëm nëse investuat një budget jerëzak një shumë i madhë, po flasë milionëshe, atëherë ka mundësi të abej një lekundje Bitcoin. Tërsa rostit tjera, meme coins, kore ka një budget prej 2-300.000 dolar maksimumin e saj, ose edhe 5-600.000 dolar, nëse ajo kalon në 2 milion, 3 milion, 5 milion, atëherë ngritja në kohë shumë të madhe. Mund shkojë në 15, 17, 19, fillon dhe më thonë me një herë ngritja në përqindje. Që do thotë kësisoj, pas taj ti ke mundësi me fitu. Po problemi është vetëm një. Unë nuk besoj që kjo mundet me ndohë, po nëse ndohë që pjesa dërmuse e shesin këtë. Nëse kanë shku në fitim edhe shesin këtë, atëherë ka mundësi që vije deri tek romja e soj jashtëzakonisht shumë e madhe, edhe ka mundësi që të nuk të lejon të shesësh atë për shkak që nuk ka domethënë buxhet ta zëm të mjaftueshëm. E kam cekur edhe më parë, është sikur nëse secili prej neve e blejmë kur ka qenë 0.1 cent, edhe kemi blejë diku 100 koina. 10 prej neve kemi blejë 100 koina. Tani nëse shkon ajo në 1 dollar, vetëm ato shamë 100 dollar që ne kemi investu, ka shku dikon ta zëm 1000 dollar fitim. Tani nëse shes 1000 dollar, atë tjetër shet 900, atë tjetër 700, 800, atëherë e asgjësuim në atë aspekt të buxhetin, bie patjetër koini, por nuk ka mundësi që secili ta shesat. Prandaj i pari thuja fiton, i dyti fiton ma pak, i treti ma pak, i kështu me radhë domthonë, varësisht prandaj edhe munduhen secili që ta nxan apo të investon në pikën më të mirë të mundshme, sinkturose domthonë që ceka më lart. Prapo shkoj tek investimi se si bëhet. Investuat tani nëse i varësisht për buxhetit juv, ka mundësi edhe mos të ka nevojë për shkak të frymëzimit të një video ju t'i merrni paratë në banka apo diçka tjetër, shemën një kredi, edhe pastaj të investuën to. Nuk ja vlen se su i thëmë vërtetën. E ka rrezikshmërinë e vete përveç nëse ju nuk mbetni diçka keq ose gjë e këtij tjetër. Por nuk e kisha bëu asesoj. Unë më mirë them nga një herë është që nëse vërtet dëshiron të investosh, sidomos nëse e ke një punë të mirë dhe ka një disator në gogjat të mira dhe ke mundësi të ruash çdo muaj paro, atëhere ti mundesh me punu pak ekstra sa për këtë këti investimi dhe pastaj ti investosh edhe ta lësh për një periudhë kohore gogjat gjatë. Kësi rosti unë kisha thonë është më mirë. Prandaj, sa ti investuat varsisht nga i bugjeti juj, varsisht prej situatës dhe më thonë ekonomike që ju e keni. Ta zëmë se investohet kësoj, pa morëm shamo 100 dolar. Mund të regon që do i marë 126.2 USDT. Mund është me shtu kartelin, në rostin e juve, ju vije juve opcionit të ashtoni kartelin. Unë po e klikoj, vetëm që mi të regu juve se si dhe me thonë mund të ju. Nëse vetëm e kam shtu një kartel edhe kam bërë zgjidhje si opcioni i parë që nga kjo kartel të bëjt gjitha pagesat, atër në regull. Nëse në tardë me dëshiron të ndryshoni, mund me shku në change, edhe pastaj thot add new card, në por se për herë në por juve që asnjëherë nuk keni bler,
Atëherë keni opsionin Add New Card, do të thonë shtëni një kartelë të re me atë që do të paguni apo do të bleni USDT në këtë rast. E klikojmë, shkruan emri dhe mbiemri juaj, mënyrë automatike mbos Binance, do të thonë që ke dhënë detojet si fillim. Pastaj duhet numri. Çfarë do të thotë numri? Numri i gjatë i kartelës. Për shembull, mund të jetë dikon me 5-16 numra, shkoni. Unë po e bëj 00000 kësaj soi, po mund të jetë domethënë me numra pa marr parasysh se so numra. Tani pas kësaj, nëse rastësisht ju vije na vje shumë keq, po nuk pranohet kartela me cilën paguni. Provoni një tjetër thotë, nganjëherë me të kuqe kësaj soi. Për mua në përshkak që kam shku vetëm 000 nuk e njef kuptuat që është error. Po në rostin tjetër tek ju, nëse njef, atëherë nuk ju shfoqë me gjyrë të ku që gjithçka është në regull. Expiry date thot data e skadimit të asoj kartele. Mund tjetë për shamëll 02, shamëll 08. Apo unë fali 02 edhe ta zëm 02 tani jemi 2024 dhe mund tjetë për shamë 2026 në skadën. Pra me datën 2 me të vitit 2026 skadën. Edhe enter CVV i bie 3 numrat mbrapa kartelës, disa i kanë para kartelës, i kanë mbrapa kartelës. Jo ndikon nga një herë tek ne është ka 6 numra, por 3 numrat e fundit merren gjithmonë. Prandaj mund tjetë për shamë 222, pa marëm shamëll, edhe në fund, kur gjithçka është në regull, është ky butoni confirm shfaqet, që do thotë në momenti që shtypni, atëhere forma e pagesës shfaqet këtu me atë kartelin që ju kini zgjidhë, edhe fund fare confirm. Që do thotë se, ju vije kartelë aksesuaj, edhe thotë jeni të përdur card Visa Mastercard, pa mërë parasysh këtu, edhe në krojnë i djallët, nëse përdojnë e euro, ju të regonë, so euro, dhe më thonë, bëjnë që të blinë ju këtu USDT e gjëra tjera. Fund fare confirm, edhe buy USDT. Në momenti që e shtypni buy USDT, ju shfoqet një tabelë tjetër ku thot kaç USDT do i merrni, e keni kaç sekunda ta pranoni po jo. E konfirmoni që po, domethënë edhe shkon procesi vanon dikon mendoj 2-3 sekunda, 5 sekunda, ndoshta vanon varësisht prej shpejtësisë së internetit, vanon edhe në fund fare me jeshile i shfoqet successful, që i bjen me sukses pagesa është bërë. Që do thot se, kur ju pastaj e ani shkoni në dashboard, apo mundi direkt këtu, account wallet nëse të shironi, se cilin për tyne, atëhere ju mund ta shihni edhe budgetin në tërsi, kuptuat tek spot, e shihni budgetin edhe USDT këtu so paro i keni. Kur ju keni këtu paro, unë e thash kë tani tek verzioni i laptopit, po do më ndona edhe për mes telefonit që spekemi vonë. Atëhere, ju duhet të shkoni në trade, edhe keni trading spot. Më fillestoria është trading spot. E janet këtu, edhe pasta i keni kuina tjertë rodhës. Kuina tjertë rodhës, ju thash, varsisht se cili exchange nuk i ka kuina të njëtë. Shumica aty në janë ato, gjithata kuina që janë më bëgjet shumë të madhë, që ka një emër të madhë, atëheri janë këtu, sepse i ka renditur. Këto që kryon kësi loj token kuinas, atëhere këtu shkojnë në një proces aplikimi edhe pasi që të pranohet nga i exchange, atëhere renditet. Që do thosë, exchange ke dikon bi 50 mustem edhe më tepër dhe më në exchange. Exchange janë website, si kur një market, pazar, outside, jashtë, ku ju mund të bleni produkte ndryshme edhe keni shitësin edhe jeni ju. Por, marketi, vendi, destinacioni ku ju jeni është sikur tjetë Binance. Pro, Binance i jep mundësi blersave dhe shitësave, këtë rast, kur them blersave, në atë aspektin ata që blenë koina edhe ata që kryojnë koina që të blejet një koin për mes platformës tyne. Pro, Binance është vetëm platformë që kryojnë këtë operacion. Edhe këta i morën përqindit dhe veta, jo shumë të moja, për në atë aspekt për short trading që bëhet goqa shpesh, atëhere pika pika mbushet dhe më oksisoj edhe morim budgetin vjetur jerë se kënë shumë miljarë që po i bje lofi në këtë rast. Pro websajtën në gjashme si këtu, ka të shumëta.
edhe jam me kategori një prej tyre më i miri, më i fuqishmi edhe më shumë të regjistruar që janë është edhe Binance. Edhe mund të shkojmë domon të shiqojmë direkt, tregon pavarësisht me sa diu në normal në foqen e parë, tregon edhe sa regjistrues i ka, duhet diku me tregue. I ka dikon offer, po a vitë shumë offer dikon 200 milion regjistrues anë mbon botës, që është jashtë kënë shumë kënëroj websajteve tjera që gjinden të ngjashme si kjo, si Binance. Tani nëse keni në mendje një coin që ju ta bleni, mund të e jani këtu tek search edhe kërkoni atë me emër. Për shembull, PBY SOL. Nëse dëshironi edhe shihni këtu, thot SOL me TRY me ble, me BRL me euro nëse dëshironi. Apo vetëm shtyp USDT edhe ju del SOL USDT. Për shkak që ne paroti depozituam herën e parë me USDT apo USDT, atëherë na shfaqet kësaj soi. Dërsa nëse shkoni horizontal në fund fore, e keni këtu dy shigjeta apo qire që ju tregon që ju mund të klikoni këtu edhe shkoni drejt te trade ku mundeni me blej potencialisht. Pra, klikojmë në të edhe vim drejt tek opcioni. Mos tjeni confused nga gjithë këtu numrat që shfoqen këtu. Shumë prej këtu mund të injoroni, krejt që është libri i blerjes edhe i shitjes. Këtu, në krohen e djathë, këtë mund të përdori më së shumti, ndërsa nëse dëshirojmë të shqyqujmë grafiken e kësoj me dit, me sekund, me 15 minuta, me 1 orë, 4 orë, 1 dit, 1 javë, e kështu me radhë, atëherë në mund të selektujmë këtu edhe shohim më tepër. Po shama nëse bëjmë një dit, ne shohim grafiken shumë të lartë. Shumë, dhe më thonë, flasim edhe muj, ndoshta nga njëra para. Po shama kemi datën në mënyrë vertikale nëse shqyqoni me datën 6.5.2024. Tani jemi, dhe më thonë, në muin e 9, që ka shku 4 muin nga kjo pikë. Nëse dëshirojmë më tepër, shkojmë për shembull 1 muaj, edhe shohim komplet grafikën e saj tek 1 muaj, që çfarë nuk ka nevojë të them vërtetën, edhe kështu mund të shkojmë edhe 1 javë për shembull edhe e gjejmë prapë. Shiqoni domethënë kur ka qenë edhe 8 dollar, Solana ka qenë 8 dollar me të nanumajtën 2022, ka qenë 8 dollar. Maksimumi që ka shkuar tek data 18.5.2024 ka shkuar dikon 210 dollar. Dësa kjo maksimumin në Binance, po flasë dikone kam rije 259-260 diçka, ishte dhe më thonë maksimumin Solana që kam rije gjithë kohës. Pra, nëse shqyëm këtë marketin, kjo është e marketin kur Bitcoin ka rodi kënë bi 14.000, në pak në bi 14.000 dolar. Atëherë Solana ka rodi tek 8 dolar shi në Binance. Edhe kësisuj, nëse është blej, kur do herë në këtë ku, vetë imaginoni blej në këtë ku, atëherë sëso është shumë. Pra, është mirë nga një herë që të përgatitit një shumë parave dhe të lihet ato pikrish për këtë punë, që në rast që mas një viti 2, është kjo romje, gjindit kjo romje, ndodh kjo romje, atëherë ne të kemë parate gatshme dhe të futim në investim drejt për drejt. Nëse unë vi e mu të investoj për shama në Solana, unë për veti personisht nuk do kësha investuar në Solana, prapo them, edhe pse ka poskin gritje, masive shtu gëgjat modet mirë, prap se prap ndoshta nuk kësha investuar në të, po kësha investuar më shumë kam dëshirë në meme coins. Pse? Sepse në meme coins nuk shkoj prap se prap në ato meme coins, unë shkoj në meme coins mesatar. Nuk shkoj tek meme coins që nuk kanë budget ose kanë shumë të vogël, për shembull 143.000, 170.000 budgeti i tyre, nëse është absolut i njëjtë. Nëse është budgeti i jashtëzakonisht shumë, sikur tash për shembull Pepe ka marrë shumë budget të madh. Siç e pati ju mbi, më duket ishte diku 2.4 apo 3 diçka më duket miliard po flasim. Atëherë është një budget shumë i madh. E shtruhet pyetja a ja vlen ose jo. Nëse Pepe shkon dikun më miri coin që mund të investohet është dikun tek prej 9-11 milion. Nëse është 9-11 milion, po edhe 7 milion e con nuk është problem, nëse ai coin vërtet kanë filluar të investohet, do është mirë, është koha më e mirë e hershme që mund të investojnë ato. Pastaj ajo do të shkojë, siç shkon në miliardat, ajo komishuar në 0 ose 2. Pa tjetër që do i shuhet ato. Edhe kështu pastaj ti mundesh marrë ditë fitimi i saj.
Tek krahi këtu që kemi, kemi limitin, marketin, stop limit. Stop limit i bie kur ti e ble një coin në një pozitë caktune, por nuk lejon që kur ajo bie në një pikë më poshtë se që ti dëshiron mos shkoj, atëherë ti e lejon atë aspektin që kjo të stopoj dhe të ndaloj atë tashesat. Kuptohet në humbje, po asisuaj të pak të nuk humbet dhe diçka. Kemi limit që ti caktoni një pikë caktuar nëse sot dëshiron me blej. Për shembull, nëse kem kët 124.51 për momentin, të thua, ok, shembull në bazë një analize që ti ke bërë, thua që ky do të shkojë në 130 apo 129.26. Mirë, unë po e vendosi që 129 të ma blej, që pastaj unë ta shes. Ky është ai limiti që ti personalisht e vendosi pas dëshirës tone. Edhe kuptohet se pas analizës që t'ja ke bo. Pastaj kemi marketin, marketi bie auto operator e blen në pozitën që është. Nëse është 124.39, ti jesh e blen 124.39. Edhe pastaj pret me shit kur shkon pak më lart të gjëra tjera. Nëse një coin ka startu të goxha mirë të ketë ngritje, mos hynin në market në ato momente. Mbone mend se kjo është si një lloj luje. Çdo herë që të ka ngritje në kripto, edhe dikush vendos të investoj, shumë mund të them një përqind njerëz që goxha e modhe investitorëve që nuk ja kanë idenë thuja, atëherë i fusin blejnë, sepse mendojnë që ka startuar një ngritje shumë e madhe, ai do shkojë dikon. Po bash në ato momente ka mundësi pas një pozite jo shumë gjatë, aja fillon të bie shumë. Edhe pastaj fillon panika dhe shumë prej tyre i shesin që do të shesin humbje e kështu me radhë. Pra, nëse ka shkuar një ngritje, nëse ti mund ta përqendrosh veten edhe të frenosh veten në atë aspekt mos ngutesh në këto pika, atëherë ti mundesh me prit. Qoftë edhe disa ditë me prit nuk është problem. Pse? Se nëse vetësh në një mishe dhe ka mundësi ta ngjersh për shembull një 500, 600 prej asaj një mishe brenda një periudhe kohore, qoftë edhe 2 javësh që ti ke prit, edhe ke shit brenda 2 javëve, atëherë ke dol 500, 600. Pra, ma mirë është kësisuj, sepse se sot fituat herën e parë, edhe në momentit që fitën, të thua, kjo strategji po funksionoj, ka mirën, po investoj me një herë, herën e dytë humbë, pastaj ti mundosh me rekuperu, herën e tretë prap humbë, edhe ti qa bërë, dhe me thonë, vetëm dole humbë nga një fitim që në fillim ke posë, që aj fitim ishte vetëm falco, në atë aspektin që t'ka mashtrua, jo të ka mashtru kripto, po të ka mashtru vetë vetja që ti e ke besu që IQN është konë dëmon pozita e mirë për të investu. Pra, nuk shkën kësisuj. Kripto të janë e është interesant me to. Në momentin që investohet shumat të mdoja edhe ka ngritje në vete, ajo nuk dhe shkoj për gjithmonë, aja ka pozitën brenda disa orëve ngritje edhe pastaj fillon të ketë rome vete. Kur bie në rome, atëherë fillon panika, atëherë fillon shitje. Sa ma shumë që shkon shitje nga tjertë, atëherë bien atë shumë, sa ti pastaj mundesh me hyje, atëherë ti ki i rollin ku mundesh me hyje në market më, okay, tani unë e po e blej. Pra, ajo durimi jëtë që ti ke posur në herë në parë, ka funksionu e mënyrë pozitive edhe ka orë ditë ajo që ke posë mundësi shemëll pastaj të kesh fitime të uja. Ti tani, nëse blejnë këtë pikë, po e zëmë se, po e rrisim këtë, ti tani kjo ka qenë ngritja vete deri këtu, edhe ti qa ke bërë e ke pritur këtë. Edhe ke pritur edhe ke blerë, okay, nuk po thëmë ndoshta minimumin e soj se ke blerë, po e ke blerë edhe këtë qoftë. Fantastike, pra ajo pritje ka funksionu, ka shku pak me poshtë, je pak në humbje, mos trembë, shqyqoj më tepër tek përqindje e soj. Tani, si Solana, si Bitcoin, si Ethereum, si Cardano, si gjitha këtu si që të seka unë me parë, sidomos Bitcoin për shkak bëgjetit numër ne që ka prej gjithë token tjerë, atëherë nuk shkon më tepër sikur Solana për shkak që ka shku diku minus 3.8, pa jo mund shkoj diku minus 1.ca. Nëse në Romja është shumë e madhe e Bitcoin, atëherë ka mundësi që të shkojë edhe 3.4, 3.5, 3.7 e kështu me radhë. Por në rastet rolla do të asisojnë. Ndërsa, në Solon ky ka mundësi të shkojë edhe minus 5, nuk e ka problem, minus 7 do mund brenë nëse 4 orëve, se s'është diçka sepse market cap i kësaj është shumë i vogël do mund se sa që është i Bitcoin. Prandaj mund të bie edhe më tepër. Por kur ju e shihni që ka një Rome goxhat mirë të madhe,
edhe kuptohet monitorohet kjo, mundi me po të gjitha skicat, vetë shkoni kësaj. Shiçani, shembull në TradingView, është njërë prej websajteve këtu që ju keni mundësi secili për juve që shkoni vetëm shtypni Bitcoin, nuk është problem. Edhe mundi me po mënyrë grafikore. Tani kreç që keni nevojë ju të shiqoni është më tepër mënyrë grafikore të shiqoni se çfarë rome për shembull ka pas. Nëse shkojmë nga kjo pika këtu deri këtu, atëherë mund të shihni, domethënë në përqindje se sa ka pas mundësi të shkojë. Shiqoni me ngjyrë të kuqe, edhe pse më falni vetëm pak. Edhe pak më tepër sepse kam rritur këtë, prandaj po ndodh. Atëherë shumë shamull se so qirini ka përdur për so orë 1 orë 30 minuta edhe volumi 74 flet shamull se so ka mujt 0.23% në zbritje nga jo pik, pra nuk është edhe a shumë, e shëqoni dhe mon Bitcoin është krenë ndryshën nga kojina tjerë, si që të cika me porën. Dërsa, nëse shkujmë në meme coin që kam bëgjet shumë të vogël, atëherë shë ata që nuk përflosë me 0.23% në minus, po ata shkujnë tek shamull 13, 15, 17 nga një herë në minus, pra përqindja është shumë e madhe. Sa ko pra mënyrën e fitimit, a që ko dhe mënyrën rrezikshmërisë, por, e mira asoj është se, nëse ti investon në kohën e duhur që cekë më por, atëherë ju keni mundësi edhe me pos fitimet tuja, por nevojitet ajo pritja. Tani keni investime të ndryshme, keni investime shumë shpesha, për shembull do 2-3 minuta, 5 minuta, sidomos në future mundi me përdor atë lloj taktike. Rrezikshmëria është shumë e madhe. Nëse vendosni të investoni çdo disa orë, rrezikshmëria paksohet. Nëse dëshironi ndoshta në javë, atë rrezikshmëria paksohet edhe shumë më shumë. Pse? Se ju e pritni atë përqindje të romës së Bitcoinit, të pastaj boss të Bitcoinit, mund shkoni direkt në meme coins, shiqoni gjithë grafikën si të Bitcoinit, si të meme coin. Nëse grafika është e njëjtë e ngritjes edhe uljes, atëherë ju mund konstatoni që ai coin është duke përcjell Bitcoin çdo hap, edhe në atë aspektin kur Bitcoin ka rrok, është momenti të investohet edhe në atë meme coins që ju ta merrni maksimumin e mundshëm prej tyre. Kësisuj, pro, jënë këtu, edhe pas blerës si që ceka, blihet kjo, edhe pas taj mundeni direkt me ju shfoqet ajo, kër shkoni tek kjo, earn account wallet, apo mundin drepe direktu në dashboard, shtyp një spot, klikon një spot në krohin e mojt kjo ju shfoqet, edhe ishini gjitha parot, apo më fani kujina që ju kini investu ishtu më rrallë. Sa përket këtyre, kur nëse ju e përdoni limitin rastësisht, nëse përdoni, atëhere kontrata futet të poshtë, që do thotë në momentin që ju e bleni me limit në pozitën e që ju dëshironi dhe nuk ka shku ende në atë, atëhere keni këtu poshtë. Kur do herë keni delete që mund ta shlyni atë lloj kontrate që ju e keni aktivizuar, që do thotë se në momentin që shlyni, atëhere edhe nuk ka mri atë pikë caktune, atëhere ju e anulloni atë lloj pozite që ju e keni bërë setup, e ndaloni, edhe mundin me kriju e një tjetër të rej ju nëse dëshironi. Po nëse vetëm e ka bler, atëhere ju duhet mundin me kriju e me limit një të rej. Për shamull, nëse ju nuk jeni aktiv, edhe jeni në punë përdishme apo njëtën përdishme, edhe nuk jeni aktiv, edhe në atë moment ka shku kujini në atë pozitën që ju keni pos dëshirë të ashtis në fitim, atër më mirë është të përdur limit edhe shamë të ashtis në për shamëll, nëse është 120 kote tani edhe unë mendoj që kjo do shkoj kujini për shamë 180 kote, atër e qëfar bëj është, shkujmë në sell, se tani e kemi posër buy dhe sell, blej dhe shit, shit e atë, atëherë mund të shkruajmë për shembull 184, s'ka nevojë pik 50 pik atu, nëse dëshironi mund ta bëni, por nuk është shumë e rëndësishme. Këto raste 100% dëshiroj të shes, edhe në fund fare sell sol, që do thotë se kontrata formohet kur ky coin i shkon tek shuma për 180 dollar, atëherë roboti Binance ta shet atë mënyrë automatike. Kështu si është procesi, edhe e keni sigurt, pastaj ju mund ju vije besoj edhe mesazh telefon, por nëse ju atëherë jeni në dashboard sport edhe shihni që parot nga sol ju kanë ndryshuar në USDT. Pra, kur ju, unë nëse shkruaj për shkakun këtu, sidomos për fillestar po flas, më falni vetëm një moment, shkojmë këtu, nga një herë duhet të përsisoj. Okej, okay. Kur unë shtypi sol,
Sin këtë ras, kjo e kojnë është jerëzikun është këtu kënë është shumë njërë. Edhe ta shumë më thotë mua që ju nëse kini BTC Bitcoin, ju mund të ableni sol. Pra, i jepni Bitcoin e bleni solon. Nëse kini USDT, këtë verzioni që, apo këtë loj token që ne posa e cekë më por, edhe që gjitha paroti lem në këtë pik para që të ne të investojmë, atëherë do thotë mund ta blini sol edhe me USDT. Pra, është sikur kur ju kur t'ju thon se shiçani, mund ta blini euron me valutën e poundit, e dollarit amerikan, e dollarit australian, e gjona tjera për shembull, por nuk mund ta blini shembull me diçka tjetër. Pra ju cek juve me çfarë mund ta blini. E nëse ju ke sporin fillim fore keni investuar në USDT, për ta blerë këtë lloj coin, atëherë me atë USDT mund ta blesh këtë. Si në momentin që ke cek me çfarë dëshiron ta blesh, thot Solonën, mund ta bleni Visa këtu thyse me USDT. Atëherë shiquim këtu, nëse e selekton të saktën ku i keti parot, atëherë ju shfoqet juve buxheti poshtë shamës së soi keni këtu në fal. Që tu ju shfoqet juve bugjeti se sa i keni. Nëse nuk keni paronë në të, po i keni fut në një diçka krejt tjetër, që do thot jashtë solonin e Bitcoin apo diçka, ju munduheni me USDT me blerë dhe i thot që s'keni paro fore. Ju mund të ditni po si s'kem kurse në porsa e blerë. Në realitet ti nuk i ke fut parot në atë coin që duhet, prandaj dhe ju shfoqet që nuk keni. Edhe për, mund të ndryshoni atë. Në Binance keni mundësimi konvertu. Si bie konvertimi, e bie që mund ta konvertoni drejt për drejt. Për shkak nëse shkojmë tek dashboard, e kemi edhe këtu vërtet, po shkojmë drejt këtu, assets, orders edhe spot. Atëherë ju shfoqen gjitha këtu, edhe në momentin që unë kam mbyllë që më shqyquen, po si do qovë në spot ju shfoqet edhe keni butoni convert. Pra e keni që të investoni direkt në tu, po e keni me konvertu e gjona tjera. Në momentin që i konvertoni atu, atëhere, si që po shamë dhosh trade, i bjen withdraw, tërheshni parat, depozit, depozitoni, edhe njëra në fund fore, është convert, C-O-N-V-E-R-T, convert, a i bjen të konvertim. Në momentin që shtypni, thot, çfarë dëshiron të i konvertoni. Po ashtu para që t'i kaloni parat në bank, duhet të konvertuan në valutën në shtetin ku ju jeni. Nëse jeni në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ju konvertojnë US dollar, në Australi US dollar australian. Në Zvicër po ashtu, do të thonë valutën e tyre, në Angli po ashtu valutën e tyre dhe në vende tjera apo në euro që shumica e shtetit evropian e përdorin ato. Pra, do të konvertuohet sepse nëse dëshiron USDT të dërgosh në bank, banka nuk ju a pranon. Pra, da ju duhet i konvertoni në valutën që banka ju pranon. E euro, pound, dollari, gjithatë jeni, gjithatë i ke brenda në krypto. Që do thotë se ajo është e fundit në aspektin që ju mund të i konvertoni para që t'i dërgoni direkt tek llogaria e bankës ashtu më radh. Ky është ai procesi parafërsisht i investimit, nuk i tregova sa për këtë regjistrimi është fort i kollajshëm. E pak i bezdishëm, por i kollajshëm. Pse them? Sepse secila platformë këtyre është jenë mundue që sigurimi i tyre tjetë në maksimum. Tani, nëse keni një celular të juajnë, e ju të e përdoni atë, po dëshironi të ndryshoni numërën në një numër krejt tjetër, mos arroni së pari, ejani dhe largoni celularin direkt prej logarisë. Si bëhet kjo, shkoni tek account, shkoni tek security, edhe pastaj tek security ju shfoqet këtu, unë nuk po dua sepse detojet e mia më njëherë shfoqen, sidoqoftë ju shfoqen gjithë detojet, numri ju i telefonit edhe pastaj ju e keni remove, shlyeni, largoni. E kur në momentin që largoni ju dërgon juve një kod telefon ta konfirmoni që është ju dikush tjetër që po më duhet me t'ja largoj numrin tuaj, edhe pasi që konfirmoni ju, atëherë ajo largohet. Nëse ju numrin tuaj e ndryshoni me një numër të ri apo diçka tjetër, po ashtu edhe emaili njëti proces është, atëherë ju mundeni me shtu numrin e ri pa problem fare edhe nuk do keni ndonjë pengesë. Por nëse ju e ndryshoni numrin tuaj në celularin tuaj, pastaj kur të vije të kyçi në llogari ju kërkon thot kodin ta kemi dërguar në numrin që ti na ke jap në fillim fare, e atë numër ju nuk e posedoni, atëherë do keni probleme.
kur them do keni probleme se do të mundoni që të kyçni në një mënyrë tjetër të mundshme dhe nëse nuk bëhet kurse se atëre e vetmi opsion mundet me shku përmes Binance. Binance në atë raste nuk i beson kujdo, po do ti dërgosh ti dokumentet tuaja personale me fotografie, me gjitha, nga njëra ka mundësi të ju dërgoj juve një link, ku thot klikoni këtë link dhe ngarkoni atë, apo dhe që bëni një fotografi me pasaportin duke mbajtur në dorë e gjëra tjera, që të konfirmohet 100% që je ti, ai personi nuk është dikush tjetër që ka marrë llogarinë tuaj përsipër dhe po mundohet domon ta largoj numrin tuaj edhe pastaj të shtoj numrin e tyre gjëra tjera. Pra duhet pas kujdes vetëm këto. Shpresoj po e përfundoj këtë video sepse informacione ka të shumta, thash në videon rrodhës, shpresoj që nuk e keni bezdi, po po mundojna për hatër dikujt që kam premtu, të mundojna në gjuhën angleze sepse më mirë e kupton, e do të mundojna të shpjegoj për YouTube në çdo pikë se si mundin e me më përdore dhe SEO apo SEO që të keni një kanal shumë aktiv dhe shumë atë mirë shamë në atë kategori që ju zgjedhni. Edhe si të keni sukses në të. Nëse dëshironi, mund ta përkthej edhe në gjuhën shqipe, ta bëj domosdoshmë një video kritike në gjuhën shqipe, por për momentin do bëj në gjuhën angleze, kështu që nëse e shihni ju, atëherë shpresoj që nuk e keni bezdi apo diçka tjetër. Ju faleminderit shumë.